Në përfundim të hetimeve që zgjatën për disa muaj, Prokuroria për Krimet e Rënda ka dërguar në gjykatë dosjen për 51 persona. Ata akuzohen si pjesë e një grupi që trafikonin qenie njerëzore drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kanadas dhe Anglisë. Dosja e dërguar në gjykatë nga prokurori Eugen Beçi përmban 95 fashikuj, 450 CD me përgjime dhe materiale të tjera. Mbi të gjithë të pandehurit rëndon akuza e trafikut të qenieve njerëzore në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me dokumenta të falsifikuara u premtonin qytetarëve kalimin në këto vende kundrejt shumave që varionin nga $30,000 për në SBA dhe Kanada e deri në £10,000 për në Angli. 7 grupe kriminale u shkatruan gjatë operacionit të zhvilluar në Shqipëri, ndërsa gjatë gjithë hetimit u bashkëpunuan ngushtësisht me autoritetet amerikane si dhe organet ligjzbatuese të një sër vendesh europiane. Më shumë se 500 shqiptarë dyshohet se janë trafikuar nga këto grupe. Trafikantët përdornin disa rrugë. Nisja bëhej nga Shqipëria dhe kalimi përmes Italisë ose Francës për të mbërritur në Britaninë e Madhe. Ndërsa për trafikun e qenieve njerëzore drejt Kanadas ndiqeshin dy linja. Ajo që kalonte nga Bullgaria drejt Belgjikës, Republikës Dominikane dhe më pas në SBA, dhe rruga tjetër që kalonte përmes Spanjës, Amerikës Latine dhe përfundonte në Shtetet e Bashkuara.